PJ。Mëngjesi, mirë se vini në Happy Day, programi mëngjesit fillon tani në Klan Maqedoni dhe do të vazhdojmë që të qëndrojmë me ju deri në orën 10 mëngjesit për sëri, sigurisht me program të ri dhe me gjithë informacionet që kanë shënuar më të reja të kësaj ditë nate. Sot është 6 dhjetor e martë, jemi në ditën e dytë të javës dhe ju uroj një ditë mbarë që nga fillimi i programit. Besoj që jeni zgjuar tani më, unë nuk kam kafe në afër, pres, do shta pritni dhe ju një pije tuaj të preferuar nga familjari, nga vajza, nga nëna, për të pirë bashkë dhe kështu të kalojmë së bashku, sigurisht të 2 orët e parë të mëngjesit, për të vazhduar pastaj ditën. Ne sot do të kemi një program të bukur, Leraman, dhe do të flasim për më shumë tema të cilat janë aktuale së fundmi në vendin ton. Janë shënuar më shumë protesta në fakt kohës së fundit. E dini që kanë filluar nga e premtja protestat e transportuesve privat të dy firmave të autobusëve, të cilët të premten filluar një protest simbolike, por gjatë ditës së djeshme kjo protest u intensifikua dhe u shëndrua në një bllokim të tregut dhe kryqeve më të rëndësishme të qytetit të Shkupit. Protesta vazhdon pra dhe ditën e sotme për të marrë një vendim përfundimtar komuna e Shkupit, të shohim se sigurisht kur do shlyhen borxhet të cilat të dyja firmat pra thuan që komuna e ka ndaj tyre, diku rreth 1.5 milion euro për muajt e kaluar dhe sigurisht të vazhdojnë kontratën, por nga ana tjetër ne e dim që Daniela Arsovska, pra kryetaria e Shkupit, është shprehur se nuk do të vazhdojë kontratën dhe se për këtë gjë, pra ka vendosur për shkak se autobuset nuk janë në gjendje të mirë, të pastër, të kështu me radhë, dhe që shoferët kanë vjedhur nga biletat e qytetarëve, gjë që dje gjatë transmetimit live nga qendra Mavrovka në Shkup bashkë me Avni Tahirin, dëgjuam nga shoferët se teknikisht në fakt kjo gjë, si që thoshin ata, nuk është e mundur pasi gjithçka shkon përmes kasës fiskale dhe gjithçka është e evidentuar, pra të gjitha të hyrat në këto transportues privat regjistrohen në kasën fiskale dhe kështu që ata nuk mund të vjedhin, shpjeguan mirë situatën, do shohim edhe sot se si do zhvillohet e njëjta dhe një protest ka ndodhur në një treg me shumicë ku sot nga ora 5 e mëngjesit ka filluar pra pakënaqësia e këtyre tregtarëve të cilët kanë filluar gjithashtu të protestojnë për çështje të ndryshme. Për këtë treg me shumicë do të flasim me Avni Tahirin, ai ka qenë në terren që nga 5 ora e mëngjesit për të parë nga afër se si po zhvillohet pra protesta, për të marrë pamje dhe ne do t'i kemi sot në program edhe këto materiale. Të dëgjojmë njëherë se cilat janë ato pakënaqësitë të këtyre tregtarëve me shumicë, të cilët ankohen për sigurisht kushtet të rënda të punës në këtë krizë. Besoj që është një periudhë e vështirë për të gjithë ne dhe nëse zemërohemi në fakt të gjithë, nëse mendojmë pak më gjëre gjatë, do të duheshte secili nga ne të protestojmë për diçka pas shtrëntimeve, pas kostos së lartë, pas inflacionit, e kështu me radhë zhvillimeve të fundit që kanë ndodhur në botë. Besoj që do mbijetojmë, bota ka mbijetuar dhe kriza më të mëdha, besoj se kjo do t'ja dalim së bashku. Por ndryshe do kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Zvicra e në fakt nga Sangalia e Zvicrës një personazh shumë të dashur Timin dhe besoj që do të jetë një intervistë shumë e këndshme për ta ndjekur dhe ju. Pasi ju kam përmendur një ditë më herët, nëse më ndiqni rregullisht, do të kujtoheni për cilin flas. Bëhet fjalë për Shpëtim Aliun. Shpëtimi është një personazh që ka pasur sukses në Maqedoni derisa ka qëndruar këtu, pra ka studiuar diplomacinë, ka përfunduar
shkollën e lartë dhe disa pjesë pas asaj, do ta pyesim më konkretisht. Pastaj ka punuar si profesor gjatë një periudhe këtu dhe më vonë ka migruar, pra është bërë mërgimtar dhe kjo është besoj njëra ndër problemet më të theksuara të vendit ton, apo jo mërgimi i të rinjve, sidomos atyre të suksesshmive dhe atyre që kanë arritur në karrierën e tyre në vendin ton, dhe pastaj më vonë largohen për të arritur një të ardhme më të mirë. E tani do ta pyesim pra shpëtimin se si ndjehet tani në Zvicër, edhe pse atje ka zhvilluar karrierën dhe është sigurisht edhe më i suksesshëm dhe më i arritur, por që ka migruar, nuk është më, nuk kontribuon për vendin tonë, por kontribuon për Zvicrën. Ai ka edhe tema të tjera për të cilat do të flasim, do ta lidhim pakës më vonë dhe do të shohim se si është zgjuar dhe Zvicra sot, në besoj do të jetë në zyrë në punën e tij ku ai vepron. Është një agent shitjesh për momentin në një firmë të madhe, e cila drejtohet nga shqiptar dhe që ofron sigurime. Çfarë ofrohet në Zvicër më shpesh? Zvicrat ka shumë qejf të sigurojnë jetën dhe të jenë të sigurt për hapat e tyre, mos të sigurisht të kenë çdo herë një plan B, mos të mbeten vetëm me planin A. Po për të gjitha këto, pra siç thash, do të flasim me Shpëtim Aliu në një lidhje të drejtë për drejtë nga Sangalia. Pakës më vonë kemi edhe një material tjetër të përgatitur nga Avni Tahiri që tregon se si një organizatë civile, pra një organizatë humanitare në Tetov, kanë ndihmuar njerëzit në nevojë kohës së fundit me ushqime falas, me racione falas, sidomos studentët dhe njerëzit në nevojë, e nga kjo organizatë, siç kishin thënë pra udhëheqësit, sekretari konkretisht i organizatës, kërkesat çdo ditë e rriten, pra për një racion falas. Një fakt që na bën të shqetësohemi ende më shumë pasi e shohim që njerëzit janë vërtet në një situatë të rëndë deri në atë pikë ku dhe ju duhen edhe racione falas për të tejkaluar këtë krizë, e sidomos pra siç thash studentët dhe njerëzit të cilët e sfidojnë veten gjatë kësaj periudhe, po shqyr zotit që ekzistojnë organizata të tilla dhe faleminderit për gjithë atë njerëzillëk, pra të humanizëm që kanë dhe që ndihmojnë pra ata që kanë më së shumti nevojë për momentin. Mirë, këto janë temat, e shikoni se janë të ndryshme, pra kemi një program larëman gjatë ditës së sotme për këtë 6 dhjetor, pra për të martë. E tani do të shohim pra ato informacionet e mëngjesit që jemi mësuar. Unë ju thash që dielli nuk është askundi, por ja ku është. Për momentin në Shkup kemi i çik diell. I cili do të zgjas vetëm këto 2 orët e para të mëngjesit, pra për orën 8 dhe 9 parashikohet që të ketë pak diell dhe me temperaturë që shënon 6 gradë Celsius. Kurse nga ora 10 do të kemi vetëm re dhe një mot pra të vrentur, një mot me re, por pa kushte për shi, temperatura minimale shënohet 5 gradë Celsius sot, kurse ajo maksimale do të arri deri në 11 gradë Celsius. Dhe ditët në vazhdim, sipas aplikacionit, nuk kemi pra ndryshime të temperaturës deri të shtunën. Kemi një rritje të vockël graduale deri të shtunën që do të shënohet temperatura maksimale 13 gradë Celsius. Kjo është e minimalja është diku 6-7, pra nuk kemi mëngjese të ftohta, net të ftohta dhe kemi ditë relativisht me temperatura të përballueshme për dhjetorin apo jo. Jemi bërë gati tani të presim dhe borën për qytetet, të presim dhe minusin, po pja që s'po na vjen. Tani shoh këtu që për javën e ardhshme, për të dielën në fakt, gjatë fundjavës që vjen, parashihet 60% të shi me temperaturë 9-14, kurse nga e mërkura diku nga mesjava e ardhshme, pra pritet që temperatura të bjen në 0 dhe ajo maksimale të jetë 8 gradë Celsius, por që del dielli. Tani o ka re dhe ka temperatura më të larta, o ka diell temperatura më të ulta. Kjo si gjyshet që thonë, diell që kafshon do të jetë. Mirë, kjo ishte temperatura për Shkupin. Parashikimi për Shkupin,
Kurse për vëndet të tjera dhe për ditët e radhës, mund të ndjekim dhe grafikën për të parë më detajisht se cilat janë parashikimet e motit për sot në vend, rajon dhe bot. Kemi rikthyer edhe pas grafikës së motit, kjo është parashikimi për sot, nesër dhe pastesër, sa i përket pra çështjes së parashikimit të motit nga meteorologët. E tani, mora kafen, gjithçka ka filluar, mund të vazhdojmë pra ditën rahat, sepse ju e dini si thonë ata që e duan shumë kafen. Nuk flas për para kafes. Po ja, që ne jemi detyruar dhe njërë të flasim dhe për para kafes, po të flasim pak më shumë pas kafes. Tani do të dalemi pak të kalendari historik, si që thash, është 6 nëntor, dhe shohim cilat janë ngjarjet më të rëndësishme që kanë shënuar datën e sotme në për vitet e historisë. Fillojmë me 1892-shin, kur vdes në Berlin në moshën 75 vjeçare, Werner von Siemens. Siemens ishte një inxhinier elektrik, shpikës dhe industrialist gjerman. Emri i Siemensit është adoptuar si një sije përcjelljes elektrike, Siemens. Ai ishte gjithashtu themelues i kompanisë elektrike dhe të telekomunikacionit. Siemens kompanieti prodhoi tubat me të cilat Wilhelm Konrad Röntgen zhvilloi rrezet X. Shikoni, pra, 1892-shin ka qenë njeriu që ka bërë këtë shpikjen e parë, pastaj që është lidhur me kompaninë e madhe Siemens. Ju themunë që mësoni nga kalendari historik, nëse të gjoni më vëmendje. E në ditën e sotme në vitin 1922, një vit në ditën pas në shkrimit të traktatit anglo-irlandes, shteti i lirë irlandes hynë në ekzistencën e tij. Ky traktat i dha fund luftës trevjeçare të pavarësisë së Irlandës mes forcave të Republikës së Veçpallur Irlandeze, Ushtrisë Republikane Irlandeze dhe forcave të kurorës britanike. Me mirave do të humnin jetën në këtë konflikt. E me 6 dhjetor të vitit 1953, shkrimtari i famshëm rus Vladimir Nabokov përfundoi veprën e tij të shumë diskutueshme Lolita. Romani u shkrua fillimisht në anglisht dhe u botua për herë të parë në Paris në vitin 1955 nga Olympia Press. E më vonë u përkthye në rusisht nga vetë Nabokov dhe u botua në New York City në 1967 nga Faedra Publishers. Në Romani u adoptua në një film, pra në Romani u adoptua në një film nga Stanley Kubrick në 62-shin, për të fjalë pra për Lolitën, romanin të famshëm të Nabokovit.
1956 në ditën e sotme në lojrat olimpike të Melbourne-it ndodh ndeshja e përgjakshme e water polos. Ndeshja u zhvillua 6 dhjetor 1956 në sfondin e revolucionit hungares në të vitit 1956 dhe ekipi hungares mposhti atë të bashkimit sovjetik 4-0. Situata u krijua pasi lojtari hungares Ervin Zador doli gjatë 2 minutave të fundit i gjakosur pasi u grushtua nga lojtari sovjetik Valentin Prokopov. 1978, me 6 dhjetor, Spanja ratifikon kushtetutën e saj të vitit 1978 në një referendum popullor. Kushtetuta e vitit 1978 është një nga 10 kushtetutat të tjera historike spanjolle dhe dokumenteve të ngjashme me të. Gjithashtu ajo është një nga 2 kushtetutat plotësisht demokratike, tjetra është kushtetuta spanjolle e vitit 1931. E me 6 dhjetor të 84-shit ka lindur në Stockholm princesha Sofia. Ajo është antare familjes mbretërore suedeze. Para se të martohej me princin Carl Philip dhe të bëhej princeshe suedis në vitin 2015, ajo ishte një modele dhe konkurente e reality show televiziv. Ata kanë 2 fëmijë, princin Aleksandër dhe princin Gabriel, të cilët janë përkatësisht të 5-të dhe të 6-të në radhën e frontit suedez. Në 92-shin në ditën e sotme, shkatrimi i xhamis Badri Masjidit në Ajodhja të Indis çoi në trazira të rënda, duke shkaktuar vdekjen e mbi 1500 njerëzve. Prishja ndodhi pas një tubimi politik i organizuar nga një organizatë nacionaliste hindu. E tubimi u kthye i dhunshëm pasi turma pushtoi forcat e sigurisë dhe rrëzoi xhamin. E në vitin 2006, në ditën e sotme, NASA ka zbuluar fotografi të marra nga Mars Global Surveyor që tregojnë praninë e ujit në planetin Mars. Pothuajse i gjithë uji në Mars sot ekziston si akull, megjithatë, ekziston gjithashtu në sasi të vogla dhe si avull në atmosferë. Më shumë se 21 milion kilometra kub akull janë zbuluar në ajër ose afër sipërfaqes së Marsit. 21 milion kilometra. Wow, mirë. Edhe unë mësova diçka. Pas ka shumë ujë pra në Mars, kështu sa e morëm vesh, pasi kemi menduar që janë gjetur sigurisht sasi të vogla të ujit. Mirë, kjo është ngjarja e fundit që ka ndodhur në 2006, kur NASA pra ka zbuluar ujin e ngrirë ose avullin në ajrin në Mars. Këtu do mbarojmë pra me kalendarin historik dhe do kalojmë te horoskopi ditor. Përpara se të fillojmë me të gjitha informacionet e rëndësishme, në Shqipëri ndodh sigurisht sot një takim i madh me krerët e lartë të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, do t'i lexojmë pak më vonë se kush çfarë pritet të bëjë sot në Shqipëri dhe gjithashtu është paralajmëruar për ditën e sotme dhe protesta e PD-s. Në të njëjtën ditë. He shqiptarët mi të dashur. Mirë, përpara se të fillojmë me këto gjërat serioze që na shqetësojnë ndonjëherë, do relaksohemi pak me horoskopin. Të shohim njëherë për dashin çfarë thonë yjet sot. Takime shumë pasionante ju presin, favorizoni njohje të reja, mund të pushtoni shpirtin tuaj binjak. Luani letrat mirë, mund të provoni se nga çfarë jeni krijuar. Ju duhet dhe siguri në punë. Demi. Sipas horoskopit, pra të sotëm në dashuri keni disa grindje për para, mundohuni të mos krijoni polemika të panevojshme e një lajm interesant po vjen në punë. Binjakët në dashuri mund të rizbuloni pasionin, i cili kohët e fundit ishte zbehur paksa, mundohuni të përjetoni emocionet, teksa vinë pa menduar shumë për to. Për ndryshe, nuk do t'i shijoni plotësisht. E në punë, binjakët, nëse keni një negociat në gatishmëri, mos hezitoni, por mbylleni atë në ditët në vijim. Gaforia për sot në yjet në dashuri, nyjet më në fund kthehen në shtëpi. Kohët e fundit ka kjo në jam më siguri është gabim, pra në dashuri yjet më në fund kthehen në shtëpi. Kohët e fundit ka pasur disa zënka me partnerin që ju kanë bërë më nervoz. Mundohuni të flisni me njëri tjetrin dhe të sqaroni pa e mbajtur atë që nuk shkon
brenda jush. E në pun keni shumë dalje për piquni të kurseni para. Luani, si pas horoskopit të sotëm, ka një ditë mjaftë tensionuar dhe diskutueshme në ndjenja. Ju këshillon në horoskopit të mos krijoni shumë polemika. Nëse ka diçka që nuk shkon, mos hezitoni të flisni me partnerin tuaj për këtë. E në pun kërkesa juaj mund të pranohet. Virgjëresha. Të dashura Virgjëresha, me 60 orë qielli i mrekullueshëm ka favor për beqarët. Nëse ka një person që ju pëlqen, dilni përpara pa frikë. Lërini veten dhe shkoni pas emocioneve. E në punë kushtojini më shumë finansave. Kohët e fundit keni pasur shumë shpenzime, aqsa dhe kuleta po qan. Shkëm të peshor, jam duket kuleta e gjithë se cilit po qan për momentin. Në dashuri, për peshoren, një ish mund të rikthehet në jetë, nuk do t'jetë lehtë për të kuptuar dhe zbatuar, mund të mos bini më në dashuri, por do të jetë mundur të rregulloni një marrëdhënie. Virgjëresha, zgjidhjet i ka në rrugën e punës, një problem i gjatë së fundmi mund të gjejë një zgjidhje pra. E akrepi për sot, parajsa është e shkëlqyer në dashuri për akrepin, të preferuarat e takimeve për beqarët, kush e di, ndoshta një miqësi mund të kthehet në diçka vërtet të veçantë. E në punë kushtojeni më shumë rëndësi pra klauzolave të një marrëveshje për të mos pritur surprizat e pakëndshme. Shigjetari ka pak tension në dashuri, por është më mirë të mos nxisni polemika më të mëdha. Dhe të kota. Në të vërtet përpiquni të sqaroheni. Shërimi vjen së shpejti, në punë lodhja ndihet, por angazhimi juaj do të shpërblehet më në fund. E Briciapi në dashuri mund të ketë reagime pozitive, me partnerin tuaj ka pasur polemika, por çdo gjë mund të shkojë sipas dëshirave tuaja, bisedoni me njëri tjetrin dhe sqarohuni sepse nuk ja vlen të mbani inat. E në punë do të keni mundësi të merrni avantazhe. Ujori, në dashuri është ditë diskutueshme, ja pra më të privilegjuarit për parashikimet e sotme të horoskopit janë peshqit. Kënaqeni sot dhe përfitoni nga parashikimi i yjeve. Bukur, ikim nga horoskopi ditor dhe kalojmë tek samiti i Tiranës. Pra, kush merr pjesë në samitin e Tiranës në ditën e sotme? Çfarë kemi? Kuletën ku qanë. Ki që nga një shprehje shumë e njohur, a? Po, peshore si qanë të kuleta, po më duket si që thashtë të gjithve na qanë kuleta dhe atë na vajtoni, a kështu si ke fotografi. Urojmë që së shpejtë të marim roga, të lumë të urojmë pak të ushqejmë. Po shikoj qanë dhe ka ca miza, do me thonë është dhe e mjerë, a? Totalisht keqë. Faleminderit Loni. Mirë. Hajde shojmë çfarë ndodh në Tiranë pra gjatë ditës së sotme. Titulli thot nga Macron, Scholz e Maloni te kryeministri kritik ndaj Bashkimit Evropian. Kush janë liderët evropian që zbarkojnë sot në Tiranë? Pra ditën e sotme zhvillohet samiti i Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor në Tiranë, ku pritet të marrin pjesë liderët e vendeve evropiane. Në samit do të jenë presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, presidenti i Francës Emmanuel Macron, kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz, por dhe kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, një kritik i politikave të Bashkimit Evropian. Ndërkohë presidenti serb Aleksandar Vučić i ka thënë jo samitit. Ndërsa kryeministria serbe ka pasur një qëndrim ndryshe nga presidenti, duke thënë se ai duhet t'i bashkohet këtij samiti. E në të njëjtën ditë me samitin do të zhvillohet dhe protesta e thirrur nga opozita. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha në deklaratat e tij për media ka thënë se protesta do të jetë një mesazh për Bashkimin Evropian. Tani besoj që
kjo ndeshja e sotme për të shkaktuar dhe një ngjarje, këtë ngjarje historike për Tiranën dhe për gjithë Ballkanin Perëndimor dhe mundësinë për të zhvilluar pra samitin në rregull dhe për të marrë marrëveshjet e duhura, për të bërë marrëveshjet e duhura, të kemi dhe tensione me protesta, mendoj që kjo është pa nevojshme fare që të bëhet në ditën e njëjtë. Po të shohim se cilat janë efektet, zoti Berisha. Ti lexojmë liderët që do të marrin pjesë, siç tham, pra Ursula von der Leyen, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, presidenti Francis Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz, kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis, kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, kryeministri i Italisë Giorgia Meloni, kancelari i Austrisë Karl Nehammer, kryeministri i Belgjikës Aleksander De Croo, presidenti i Bullgarisë Rumen Radev, kryeministri i Kroacisë Andrej Plenković, presidenti i Kipros Nikos Anastasiades, kryeministri i Çekisë Petër Fiala, kryeministri i Danimarkës Met Frederikse, kryeministri i Estonisë Kaja Kallas, majo e Finlandës Sanna Marin, kryeministri i Irlandës Mikael Martin, kryeministri i Letonisë Kristianis Karins, ai Lituanis Ingrida Simonite. Do t'i mësëm gjitha kryeministrat. Ai Luksemburgut Javier Bettel, kryeministri i Maltës Mark Rutte, Robert Abel, ai Holandës Mark Rutte, i Polonis Mateus Morawiecki, kryeministri i Portugalis Antonio Costa, i Rumanis presidenti Klaus Johannis, kryeministri i Slovakis Eduard Heger, ai Slovenis Robert Golop, ai Suedis Ulf Kristersson dhe kryeministri i Spanjës Pedro Sanchez. Shikoni se sa shumë personazhe nga Evropa do të mbërrin sot në Tiranë, besoj që tani më kanë mbërritur sepse samiti sigurisht që pritet të fillojë me orët e para të mëngjesit përgatitjet dhe për më vonë të shohim se cilat do të jenë pra pikat e agjendës dhe me siguri, temat më të rëndësishme të këtij samiti janë përqendruar tek kriza momentale dhe financiare dhe sigurisht pra problemi me Ukrainën, e gjithë situata në Ukrainë ka shkaktuar pasoja dhe te ne dhe besoj që kjo do të jetë edhe fokusi i samitit për të gjetur zgjidhje për mbrojtjen e Ballkanit Perëndimor sepse ne e dimë që jemi në një situatë jo dhe aq bukur të sigurt. Kështu që ky summit i Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor në Tiranë besoj që do të shënojë histori dhe do të jetë sigurisht një dorë zgjatur, një ndihmë e jashtëzakonshme për ne në Ballkanin Perëndimor. Kemi dëgjuar disa lajme më herët që secili nga gjitha shtetet pra ballkanike, sidomos duhet të marrë pjesë në summitin e sotëm në Tiranë, pasi sigurisht është në të mirën e gjithë ne, por ja që presidenti Serbisë Aleksandar Vučić i ka thënë jo samitit, kush e di, ndoshta nuk i shkoi në Tiranë si pëlqen aty të ri me Dirama, ose kush e di, nuk e di. Shaka, se e dim të gjithë, po ja që duhet. E jam pëshman, kanë thënë do shkojmë? Ashtu? Do vjetë do me thënë dhe Vučići, e? Aha, apo mirë, shqyqyrë, pas ka rënë mend. Ska kuptim më shkoj, sigurisht. Sigurisht që ska kuptim më shkoj. Është rastësisht në Thojza në Tiranë, po është për të mirën e gjithë Ballkanit Perëndimor dhe ata kanë fokus të gjithë Ballkanit Perëndimor, jo vetëm Shqipërinë. Faleminderit Loni, gjithmonë aty për të më treguar informacione shtesë. E tani, pas këtyre gjërave dhe muhabeteve dhe informacioneve që tregojmë në mëngjes në pjesën e parë të programit. Sigurisht që ka ardhur koha për të ushtruar, kemi fitnessin me Nitën dhe Majlindën për pak minuta për të bërë ushtrimet e mëngjesit. Të gjithë ju që nuk mund të shkoni në palestër, nuk keni kohë, nuk keni mundësi, nuk doni të shkoni thjesht e kështu me radhë, doni të ushtroni nga shtëpia, i keni këto video të gatshme nga Nita dhe Majlinda totalisht pa pagesë dhe me këshilla të plota për gjithë ju, sidomos fillimtar që doni të bëni kondicionin dhe të bëni sigurisht gjë të mirë për veten dhe të keni zakone të mira të përditshme të cilat do të bisedojmë pastaj shëndet si fizik dhe si psiqik. E për ndryshe, kemi caktuar tani temën me Shpëtim Aliun, me të do të flasim për dhunën në televizion dhe dhunën në shoqëri.
kemi jashtëzakonisht shumë temë të gjata të gjerë për të folur, pasi, si që thash, ai ka studiuar diplomacinë dhe është marrë dhe me mediume, kështu që do të flasim për dhunën në televizion dhe dhunën në shoqëri, besoj do të prekim dhe dhunën në rrjetet sociale, pasi është shumë e theksuar, po si temë ka shumë të bëjë me ngjarjet që kanë shënuar pra erën ose shekullin e fundit që ne e përjetojmë. Por fillimisht ushtrimet e këndshme. Oh, happy day. Hola, përshëndetje. Hola, chicas. Hola, chicas, edhe chiquitos. Chiquitos, mujeres. Përshëndetje, shpresoj që jeni mirë për këtë ditë. Unë më Alinda jemi shumë me energji të mirë, presi dhe një fillimet jemi kështu për mësysh. Si që premtova, tre epizodat, dy kaluara dhe tash për të sotshme do të keni me Shkop. Najlinda, qëfar ushtrime të bëjmë sot? Sot të kemi kështu pakësi aerobik me shkop dhe ushtrime bafë, do i kombinojmë. Okej. Okay. Mos cilonim shumë për vikend. Po, duhet ka fundit më të relaksojmë pak edhe duhet ka një për vikendit. Fund javër, ndryshe kështu. Mira, jemi gati të fillojmë? Po. Gjejmë një hapësirë furgonete, po shtosim më përplasem në njëra me tjetrën. Pra se jemi më shumë gra në rrugë. Për ta që vendosim Shkopin nga ana e djathtë dhe shkojmë me një plan, shkojmë me shumë. Pra ju lidhim me energji. Edhe nga dhe aso hapëm. Edhe për cilja Shkopin, anës tjetër. Edhe këtu. Kapim ligja, të ndëshon që e kemi zotru rritri edhe në tërse. 1, 2, 3, njemi shumë të ngutru, që në baro jam. Edhe ta shë në rast. Edhe ta shë shkojnë 2, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, edhe dy, edhe një, edhe pushëm. Mbushëm me ajer, qetësohë të rahëra të zemrës, dhe ku të jesh gati, shkojmë majtas, djathtas, një, dy. Majtas, djathtas, një, dy. Nëse së mundësh, a ka nga pak. Që shkopin, një, dy. Kur të shkoj me shkopin në këndej, ka në të mbyllimë, po. Ok. Pra majtas, djaftas, një, dy. Majtas, djaftas, një, dy. Edhe një. Edhe më shokë. Ta shkojmë një hapë fare, shko fare, edhe që në brak, edhe në kohë të tjetë, fare, shko brak. Në ndohë, sa më lakë të që i tjimë, është pak sfiduese, nëse së mundë e s'ka gajle të rriqim shtu, është pak hije, ama hije pozitive. Edhe të këtë pushopa, mbushu me ajët, mbaje fumare, edhe shprot. Prof, me të këmë të e. Mbaje fumare, edhe shprot. Edhe një. Edhe të ashtë si e kishim në vizën para brake, shkojmë shkojmë. Koma e pjatë të para, shkojmë një, edhe të rrëqë. Dhe. Këtemi nga në djarë, këtemi qindër, i kemi tre levizje. Pra, levizje e parë, e dyta, edhe tre këtemi
forcën të bërë. Edhe mi. Edhe tash, kërën i gati, e të më të të fillojmë. Këthe trupin. Këthe trupin, shikimi. Këthe dhe gjopësit. Edhe një. Edhe pusha. Edhe të shkërën parë. Një, një, tre, qa. Një, një, tre, qa. Vauzër të në zikën. Dhe mi bërë kur dali. Një, tre, qa. Një, një, një. Po, bëjmë një latë të përdojë. Edhe të shkullëm nga nga tjetër. Një, dy, edhe të rishë nga. Një, dy, tap, tap, tap. Një, dy, tap, tap, tap. Një, dy, tap, tap, tap. Edhe një. Edhe unë me ndëse për këtë blokun kardio aerobik njefton, tash shpër shtrijemi e shpër pak barë barë ku po, se tash si është mora këtë high waist e high waist duke duke me i hold, po do mi bati për verën tjetër njëse këtë verën të mi qëmë qenë gati barën verën tjetër të mi gati tash shkojmë shtrijemi dërsa tash shkojmë me këmbët i krizojmë. Edhe shkoj, një, dy, një, u, një, dy, një, dy, një, u. Shtri, mrapa. Sërri, shtri. Një sekunda, nga. Shtri. Një sekunda. Dhe në shtri. Dhe shkëmë, i qëtësoj. Shkojmë veç me këmbër e matë lartë edhe me shkoki në gjithë e një lartë të rëtërë në brafë. Këtu marë në punë thërë dhe lartë shkrojë. Nga te, në të cilën këmë. Më duhet të gjithë e që lartë. Dhe tash, po kemi valuar në kërkën. Vajzdojmë të qafën. Dhe këtu me të në të, shkrojë, me të të. Kini dhe si e në shtonë? Êshtë e lejtë, në satara, apo në shtipë? Unë në doba që të kemë atë randa. Jere okej, në? Po, në të kemë në satë. Super. Tash i qëmë të dikëmë, për kjo është pak në mështishtë, apo para prafë, në është në prafë, edhe shtrafë. Në gjithë dhe këtë shputave. Dhe kur të kështë në barua, në ka mund të vishë në këtë pozitë. Ti janë barove? Mirohem më të bëjmë shkrymë? Po, unë e disha ta shikoj. A i bon mirë, ku ka rritë. Ti në shënda shlokët se... Por të gjitha tohë të cilë nuk mund të mbajt këmbë të shumë në aje, li vishë më t'i ullë. Kjo është modifikimi. Dhe shkërë majtas, djallë. Lundro majtas, djallë. Edhe 2, edhe 1, pusho. Ushtrimi tjetër dhe tjetë ingjajshëm, mirë për lëvizja dhe kretë tjetër. Shputa të tëri shlatë dhe shtërë lëvizja dhe tonë, majta zjatë. Të gjithë të drapa, që u lakë, të rishë të rishë, që u lakë. Me fëmë të asë.
shprozu, nga kërta, shprozu. Më të bëni nga sa mundeni, tash nëse si mundeni, këmbët poshtë, modifiko. Sa dhe të shokë. Në vazhdim, dhe shumë këtë. Me filtre, dhe shprozu. Ta të regoj modifikimin, në gjësët së mundesh, bërë në këtë. 1, 2, 1. Të rinë që edhe këmbën, edhe dorën. Edhe në tjetë një mikë. U shokë pak. Bashkoj shputat, mund të shkotin të blokosh të shputat, edhe co e balin drejtin të shputat. A ca mundesh që co. Sëri shtrihen në brapa, edhe shtë majtë të pjatës. Për e ke shputën e majtë, shputën e pjatës. Shputën e majtë. Nga te. E dhe pusha. Ta qëto me duat në brapa. Ngrijemi me gjerë në këtë pozit. E nga ta në pusha. Tyre një shkën të uaj, qojnë një nga da, da, dhe të rritë në brapa. Lartë. Të rritë uaj, atë. Të rritë uaj. Edhe një. Edhe tash, qëndrojnë kështu, lartë. I hapën gjutë, të nga nga djartë, një të gjokë si një, të vishë nga. Merë të ferë, shprazu. Nga pesë, edhe të shpesë nga nga pesë. Të gjokë si, bravo. Të rrëqë. Edhe një. E ta shmitën, e pojmë edhe këtu në qëndë, të rrëqëm brapa, gjërë të gjokësë. Me e këtë dhe, shprazo. Pre kësa në të bëjmë zije. Edhe 5, 4, 3, 2, dhe 1. Ting, ting, ting. Na jeni ta imbaruam u shtrimit? Imbaruam? Na ke lotë sot veç. Sot na ke bom shtrime, ndoshta se di i... Ma të përshira se... Këtë zot, po, ndoshta se unë për vete, personalisht, u shtrimet e barkut i kam... Shumita i kanë i natë. Ma të rëndat më duken prej gjithave. U duken të mërzicme, se është një levizje mekanike që përsërite. A ma duhet t'i bëjmë për ta pas një bark të tonifikuar. Nga dalë do binden edhe shikua. Mirë, shikua së dashur. Mbaroj edhe kjo epizod me sukses dhe deri në epizodin e radhës do t'kemi edhe shumë surpriza në Majlindën. Deri atëherë, mirë beqë, ju duam fort dhe mirë t'a kofshim. Mirë t'a kofshim, mirë pafshim, të mira. Mirë, kjo është kronika e fundit, por ne do të vazhdojmë sigurisht me informacionet e tjera, do ndalim edhe pak të samitin në Tiranë, pasi si që dimë është gjëra më rëndësishme historike, në fakt për Ballkanin Perëndimor, që do sot pra
mu këtë mëngjes ku 27 liderët evropian do të vinë në Tiranë për të folur prapë për Ballkanin Perëndimor. E tani do të fillojmë me atë se cilat janë çështjet që do të diskutohen pra konkretisht në këtë summit, në summitin B e Ballkanit Perëndimor në Tiranë, pra burime zyrtare nga Këshilli Evropian bëjnë me dije që ky summit është pjesë e zbatimit të agjendës strategjike 2019-2024 të këtij këshilli. Summiti është një mundësi për të rikonfirmuar rëndësinë e madhe të partneritetit strategjik mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, këtë rajon me një perspektivë të qartë evropiane, kanë theksuar kështu nga zyra e shtypit e KS. E tashi çështjet kryesore të aktualitetit në tryezën e bisedimeve. Diapazoni i çështjeve që do të diskutohet nga liderët e Bashkimit Evropian dhe ata të Ballkanit Perëndimor përmbledh probleme të mbreta të aktualitetit. Sipas zyrës së shtypit të Këshillit Evropian, samiti do të ndalet në trajtimin së bashku të pasojave të agresorit të Rus kundër Rusisë dhe kundër Ukrainës, më falni, intensifikimin e angazhimit politik, riforcimin e sigurisë dhe qëndrueshmërisë kundër ndërhyrjeve të huaja, si dhe adresimit të sfidave që paraqet migracioni, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Liderët e Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor pritet të bëjnë një deklaratë në përfundim të samitit sigurisht. E tani, lufta e Rusisë kundër Ukrainës, pra liderët e BE-s dhe Ballkanit Perëndimor do diskutojnë bashkëpunimin për të përballur sfida të përbashkëta që burojnë nga agresioni rus kundër Ukrainës, ata do të ndalen më konkretisht në trajtimin e pasojave negative në energjinë dhe sigurinë ushqimore në Ballkanin Perëndimor, kanë theksuar nga zyra e KS. Pastaj në tryezë është angazhimi politik. Liderët e BE-s dhe Ballkanit Perëndimor do diskutojnë rrugët për themelimin e angazhimit politik me një fokus të veçantë tek rinia. Ato do të vlerësojnë gjithashtu progresin e arritur në procesin e integrimit evropian të Ballkanit Perëndimor në tregun e brendshëm të Bashkimit Evropian, në modernizimin e sistemit të pagesave në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian, në fushën e digitalizimit dhe në zbatimin e korsive të gjelbërta që lidhin BE-n me BP-n, pra Ballkanin Perëndimor, një nismë kjo për të lehtësuar logjistikën ndërkufitare dhe rrjedhën e vazhdueshme të mallrave, kanë theksuar gjithashtu nga KE-ja. Pastaj, siguria dhe qëndrueshmëria kundër ndërhyrjeve të huaja. Samiti do të jetë një mundësi për të diskutuar veprime të koordinuara për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes, të cilat janë bërë edhe më të rëndësishme në kontekstin agresorit rus kundër Ukrainës. Kjo përfshin luftimin e manipulimit të informacionit të huaj dhe përmirësimin e sigurisë kolektive kibernetike. Tema tjetër në tryezë për sot është menaxhimi i migracionit. Sipas zyrës së shtypit të Këshillit Evropian, liderët e Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor do të shkëmbejnë pikpamje lidhur me trajtimin e përbashkët dhe menaxhimin e migracionit, pasi shifrat në rrugën migratore të Ballkanit Perëndimor janë rritur ndjeshëm gjatë vitit të kaluar. Kjo përfshin harmonizimin e politikës së vizave të BE-s dhe bashkëpunimit në sistemin e kthimit. Ata do të diskutojnë gjithashtu se si të forcohet bashkëpunimi për të luftuar terrorizmin dhe të parandalojnë radikalizmin. Dhe informacioni i fundit është se Tirana është në masat rrepta sigurie, pra ardhja në Tiranë e 27 kryetarëve të shteteve antare të Bashkimit Evropian dhe atyre të Ballkanit Perëndimor ka vendosur kryeqytetin shqiptar në masat rrepta sigurie. Policia rrugore ka përcaktuar perimetrin e sigurisë së lartë e për mbarvajtjen e samitit, ajo ka publikuar hartën e rrugëve në të cilat nuk lejohet kalimi dhe parkimi automjeteve që në orën 6 të mëngjesit policia ka mbyllur hyrjet në Tiranë nga Durrës, Elbasani dhe qytetet në veri të vendit. Bulevardi Dëshmorët e Kombit do të jetë gjithashtu i bllokuar. Ende njoftimin e policisë rrugore bëhet me dije që për mbarvajtjen e samitit do të ketë bllokime të disa akseve rrugore urbane dhe interurbane të Tiranës. E tani nga ana tjetër, përveç kësaj në Tiranë sot do të protestohet nga opozita. Pra, Tirana është e bllokuar, siç tham, nga samiti i BE-s, por protesta e opozitës të Sali Berishës do të mbush sheshin e kryeqytetit, thot Berisha. Pra, teksa Tirana sot po pret 27 liderët evropian për samitin BE Ballkani Perëndimor, opozita do të zhvillojë një protest. Ndonse shumë rrugë të kryeqytetit janë të bllokuara, opozita nuk është tërhequr, duke i mëshuar me forcë protestës së saj, për të cilën kanë nënvizuar disa herë se do të jetë paqësore. Ndërkohë që kryetari i Partisë
Demokratike Sali Berisha njoftoi dje në një konferencë për media se opozita do të protestonte në bulevardin dëshmorët e kombit, ndonëse është një zonë ku është vendosur perimetri i sigurisë nga policia për shkak të samitit. Është kjo parti e cila në tre dekada që ndroi lokomotive vërtet e procesit të integrimit të Shqipërisë në BE. Samiti është një mbështetje e madhe për demokratët, sepse kjo parti në qeveri, kjo është parti në qeveri e cila firmosi marrëveshjen e stabilizim asociimit, liberalizoi vizat e të tjera. Në këtë aspekt, në historinë e PD, samiti nesër përmbën mbështetje më të madhe për aspiratat ideale demokratike të saj. Por, nesër ne, populli opozitar, do të mbushim rrugët dhe sheshet e Tiranës në një shenjë proteste të fuqishme pikërisht në mbrojtje të vlerave evropiane. Tmerrsisht të rrezikuara dhe kërcënuara nga Rama dhe regjimi i tij. Çdo shqiptar që do këtë vend, lirinë, dinjitetin, të bashkohet sot në shesh për ne, për t'i dëshmuar leadership evropian, se ne jemi në një betejë me armikun e votës shqiptare. Edi Rama, ka thënë Sali Berisha. Pra, policia e shtetit nga ana tjetër nuk i ka dhënë leje Partisë Demokratike për të protestuar nga ora 12 deri në 16, pavarësisht i fakti, Partia Demokratike nuk është tërhequr nga protesta, ndërsa i kanë bërë thirrje qytetarëve, siç pam, që ti bashkohen kësaj proteste. E tani do shohim. Pra, rrugët janë të bllokuara. Mu bulevardi ku planifikohet protesta e PD-s është mbyllur nga 16:00 deri në orën 14, 16:00 pra deri në orën 4 pasdite, kështu që të presim e të shohim, do të jetë interesant sot në Tiranë, me gjithë to zhvillime kaq të rëndësishme sigurisht pra në fokus samiti BE Ballkani Perëndimor. Do të shihni më shumë informacione gjatë lajmeve sigurisht, gjatë edicioneve informative në 15:30 tu në Klan Maqedoni. E tani për të ndalur pak të lajme në pak minuta, do të shfletojmë klanmacedonia.mk, sepse nuk kemi ne qendra botës. Ndodhin dhe plot gjëra. Si është zgjuar bota me 6 dhjetor, kështu thot titulli i parë, policia qëllon një fëmijë rom. Në Greqi shpërthejnë protestat e dhunshme. Protestat e dhunshme kanë shpërthyer në qytetin e dytë më të madh të Greqisë, Selanik, lidhur me faktin që policia qëlloi drejt një adoleshenti rom, pasi ai dyshohet se mbushi automjetin në një pikë karburanti dhe u largua papaguar. Oficeri që dyshohet se e qelloi në kokë, u arrestua dhe u pezullua nga detyra, ka thënë policia. 16 vjeçari po trajtohet në spital në Selanik dhe ndodhet në gjendje kritike. Një sekond. Për jetën rreth 1500 njerëz morën pjesë në një protestë organizuar nga grupet e majta dhe anarkiste në qendër të Selanikut të hënën mbrëma. Disa shkatruan dyqanet dhe hodhen kokteje molotovi ndaj policisë, e cila u përgjigj me gaz lëcielës dhe granata trullosëse. Marshimi përfundoi pas një të arrestuar apo të lënduar, antarët e komunitetit rom në Greqi dhe aktivistët e të drejtave të njeriut akuzojnë shpesh autoritetet greke për diskriminim të romëve. Disa burra rom janë qelluar ose plagosur për vdekje gjatë viteve të fundit gjatë konfrontimeve me policinë në Greqi. Lajmi tjetër, Indonezia miraton legjislacionin që ndalon seksin jashtë martesës. Parlamenti indonezisë ka miratuar legjislacionin pra që ndalon seksin para martesës. Grupet e të drejtave kanë protestuar kundër ndryshimeve, duke denoncuar këtë goditje ndaj lirive civile dhe zhvendosjes drejt fundamentalizmit fetar. Disa nga nenet më të diskutueshme në kodin e sapo miratuar kriminalizojnë seksin para dhe jashtë martesor, si dhe bashkëtesën e çifteve të pamartuara në Indonezi. Mirë, lajmi tjetër, SBA thot se nuk ka asnjë tregues se situata e grave iraniane do të përmirësohet. Nuk ka indikacione se situata me cilën përballen gratë iraniane do të përmirësohet, kanë thënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fatkeqësisht, nuk ka asnjë provë që liderët iranian po përmirësojnë mënyrën se si i trajtojnë gratë dhe vajzat ose po ndalojnë dhunën që ata shkaktojnë ndaj protestuesve paqësor, tha një zëdhënës i Departamentit të Shtetit të SBA-ve. Irani është përfshirë nga protesta antiqeveritare prej 3 muajsh, ato u shkaktuan nga vdekja 22 vjeçares Mahsa Amini në shtator, pasi ajo u ndalua nga policia moralit sepse nuk kishte veshur hijabin siç duhet. E lajmi tjetër, Neuralink i Elon Musk, kompania përballet me hetim federal pasi vrau 1500 kafsh. Neuralink
Pra e Elon Musk, një kompani e pajisjeve mjekësore, është në nënhetim federal për shkelje të mundshme të mirëqenjes së kafshëve. Dyshohet se si pasojë të testimit të pajisjes janë shkaktuar vdekje dhe vuajtje të panevojshme të kafshëve, sipas dokumenteve të shqyrtuara nga Reuters. Pra Neuralink Corp po zhvillon një implant truri që shpreson se do të ndihmojë njerëzit e paralizuar të ecin përsëri. Pra hetimi ka thënë se një nga burimet fokusohet në shkeljet e aktit të mirëqenjes së kafshëve, i cili merret me mënyrën se si të njëjtat janë lënduar. Udhëtarët e BE-s së shpejti do të përdorin telefonat kur do të fluturojnë, është lajmi i fundit. Pra pasagjerët në fluturimet brenda Bashkimit Evropian së shpejti do të lejojnë të përdorin telefonat celular pa aktivizuar airplane mode. Komisioni Evropian ka vendosur që linat aerore të mund të ofrojnë teknologji 5G në bord. Kjo do të thotë se pasagjerët mund të përdorin telefonin, megjithatë detajet se si do të funksionojë kjo nuk janë publikuar ende. E ndryshimet do të nënkuptojnë se udhëtarët mund të bëjnë telefonata, të dërkojnë mesazhe dhe të transmetojnë dhe video. Dëgjuam këtë sigurisht doli nga mbrëm një lajm i tillë dhe ja që nga oficial dhe shpejt pra udhëtarët e Bashkimit Evropian do të mund që të përdorin internetin gjatë fluturimeve të tyre brenda Bashkimit Evropian me përdorimin e 5G-s të ofruar në aeroplan. Bukur, këto ishin lajme në pak minuta, këtu mbaron dhe bloku informativi Happy Day dhe do të ndalemi pak, sigurisht e showbizit, të shohim në aspektin artistik çfarë do ndodhë në bot, cilat janë informacionet që ka zgjedhur Nita për të ndarë këtë mëngjes bashkë me ne. I ndjekim. Oh, Happy Day. Ja, ku jemi në program tani dhe pas showbizit, është pjesa e Mysafirit. Ju tregova që në mëngjes se do kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Sangalia, nga Zvicra, me një personazh që quhet Shpëtim Aliu. Ju tregova dhe më herët historinë e tij, pra ai ka studiuar diplomacinë këtu në Maqedoni, ka qenë profesor një kohë dhe pastaj ka migruar për në Zvicër, atje ku jeton dhe vepron tani dhe është pra një nga të rinjtë e suksesshëm të cilët kanë lënë vendin tonë për kontribuar për migrimin. Gjithsesi, Shpëtimi lexon shumë, është i gjithanshëm dhe i plot informuar, kështu që do ta kemi kësaj radhe në program për të folur për dhunën në media, në televizion, dhunën në shoqërinë tonë shqiptare, por edhe në botë, besoj tani në gjithë këto kriza që përjetojmë dhe lidhjen pra mes tyre të dyjave, a jemi në një shoqëri e dhunshme, a është dhuna problem kemi jo në kontare, këshu me radhë, pra diskutojmë me siguri lidhen dhe me aktualitetet e fundit që ka ndodhur të ne. Shpëtimin e kemi tani në lidhet drejt për drejt nga Sangalia Zvicrës. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, halo, më ndëgjoni mirë? Mirë, si e zgjuar Shpëtim, si është mëngjesi në Zvicër? Mëngjesi në Zvicër sot duket si një pranverë. Regjia të dëgjoj unë pak këtu në studio, a bën se vetëm teleshikuesit të dëgjojnë, kjo s'është fair. si ishte edhe një herë mëngjesi bukur? Mëngjesi si pranverë, si ditë pranverë u ka vë sot këtu në Zvicër, është shumë bukur. Është freskët, është po gjafto, mirë po, është dita shumë e bukur. E po mirë, zgjodhëm të temën që të bisedojmë sot, besoj që ka shumë lidhje dhe me aktualitetin Shpëtim, është ngritur një frikë në fakt mes shoqërisë tonë shqiptare që kemi dhunën në gjak, pra kemi problem kombëtar sa i përket kësaj teme, sigurisht me ngjarjet e fundit me vrasjen e gruas shtatzën, me vrasjen e gruas me stopat, pastaj edhe dhunat të ndryshme të cilat i hasim në çdo qofsh dhe në çdo edicion informativ. Fillimisht besoj se duhet të futemi kështu në temë, pra të tregojmë a e kemi ne këtë me të vërtet një problem kombëtar, a kemi dhunën problem kombëtar? Po, kjo përgjigje jepet shumë thjesht në fakt të uta. Nëse shumica e njerëzve do të ishim të dhunshëm apo agresiv, në shoqëri nuk do të mund të jetohesh dhe të mbijetohesh, që do të thotë ky nuk është problemi shumicës. Ky është një problem i izoluar në shoqërinë tonë, mirëpo është një problem që ekziston. Se sikur të ishin të gjithë të dhunshëm, sot nuk do të mundje të dilje në rrugë dhe të kryesh një shërbim më të thjeshtë. Prandaj nuk besoj që shoqëria jonë është e dhunshme si e tillë.
Mirë po, besoj që në shoqërinë tonë ka elemente të cilët duhet të trajtohen, janë tema tabu të cilët duhet të trajtohen dhe besoj që dhuna është prezente, por jo në masë të gjërë sikur që ne e perceptojmë. Shpëtim do na presish? Po, ju pres, pa problem, ju pres. Problem që nuk të dëgjojnë në studio pak, po besoj që teleshikuesit të dëgjojnë edhe tashi do të ketë pak kështu si momente ja, kështu për të për të rregulluar teknikisht, sorry. Okej, jo, është në rregull, është jo. Është në rregull, gati më thuani, unë ju dëgjoj juve, nuk ju dëgjoj vazhdimisht, ju dëgjoj me të prerë, mirë, po ju dëgjoj. Ju lutem regjia ndaleni totalisht zërin e muzikës në prapa vi dhe lëreni vetëm shpëtimin. Mundet? Shpëtim? Hajde të dëgjoj tani. Shqyr zotit, mirë. Shqyr zotit, bukur. Pra, tema në fakt besoj që do të fokusohet edhe te mediat shqiptare, po ose dhe botërore, si do thuar, sepse besoj që na ka kapluar edhe në përgjithësi, është problem global e gjithë kjo, pas gjithë zhvillimeve. Nëse do të shofim vetëm mediat vendase, në një ditë, si kur kjo dita e sotshme 6 dhjetori, ku në Tiranë mbrim, për shembull, si kur që thati ju më herët, të gjithë kryeministrat e vendit, fokusi në shumicën e medjave nuk ka qenë arritja e Shqipërisë, ku do të mbirin aq shumë kryeministra dhe do të jetë një ditë e dalluar për Shqipërinë dhe për ne shqiptarët si një kom, po fokusi ka qenë vazhdimisht te protesta dhe te dhuna e mundshme e cilën do ta bëj protesta për shembull. Duke biseduar për atë temë, automatikisht ajo temë bëhet pjesë e shoqërisë dhe ne jemi si qenje të krijuara të tilla që kemi perceptor dhe gjërat të cilët i mendojmë në vetdijen tonë, automatikisht ja përcjellim në ndjes tonë. Dhe se të tilla këto lajme që ne ja japim në ndjes tonë, ndikojnë pasaj. Nëse ne dëgjojmë dhunë, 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 vetdija tonë e merra dhunën në gjendjen e zgjuar, e përpunon dhe pastaj automatikisht ne në një situatë të caktuar mund të jemi të dhunshëm. Për shembull, edhe një njeri më i paqshëm në komunikacion, kur t'ja pres dikush rrugën, kur të i del pa dhënë shenjë, nervozohet dhe shqetësohet dhe bëhet i dhunshëm dhe i djem buris të veturës. Domethënë, këto janë frustracione, të cilat frustracione në prani të armës ose në munges të digjit konvertohen në dhunë. Pra, duhet të flasim ku është burimi i dhunës dhe si vjen deri te dhuna. Më keq të uta? Po të ndjek pra, hajtë të shojmë si me ndonë ti si e ke drejtuar këtë sigurisht për mes ledzimeve të shumëta dhe ullumtimeve që ke bërë. Ku është burimi? A na buron nga shpyrti dhuna? Unë besoj që në fund ne si shoqëri vetë zgjedhim sistemin në të cilën jetojmë. Dhe sistemin në cilën ne jetojmë është dhënësi faktori kryesor i asajt nëse ne si shoqëri do të jemi të dhunshëm ose jo. Pra, aparati kontrolues i shoqërisë është shteti. Dhe shteti në përmjet aparateve të ti, që është policia, drejtësia, gjyqësori, bën menaxhimin të situatave të tilla. Mjafton që të ndëgjosh në popull ku dikush ka hapur një biznis dhe pasaj u ka kërcënuar që duhet të paguaj para për mbrojtje dhe kupton që në fakt njerëzit më shumë i besojnë mbrojtjes së një personit të fuqishëm ose me nam se sa mbrojtjes së shtetit. E vërtet është kjo. Dhe kjo automatikisht e hapën rrugën që njerëzit të jenë të dhunshëm sepse nuk e kanë frikën që nesër shteti mund të i dënoj. Por besojnë që një person me autoritet ose me pozit mundet edhe pse kanë bërë dhunë të i liroj nga vuajtja e dënimit. Si shërohet ky fenomen shpëtim, për shembull përmendet samitin Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian që ndodh sot në Shqipëri, vërtet një ngjarje historike, do diskutojnë shumë çështje të rëndësishme për ne dhe tani nga ana tjetër opozita ja si the po planifikon që
bëjë një protest mu në bulevardin e blokuar, pra në Tiran, atje ku nuk lejohet që të kalohet brenda kohës kur është organizuar pra agenda e ditës sotme, dhe po, në media shfaqet kjo si një mundësi për dhunë në fakt, si një mundësi për eskalim të situatës, dhe është e vërtet që gjithë syt janë aty dhe shqetësimet janë aty në vend se të fokusohemi te mbarvajtja e samitit ose te përfitimi sa më i madh nga ky samit. Shive tuta, që të mos kemi dhunë, ne duhet të ishërojmë frustracione tona, duhet të ishërojmë komplekse tona si shoqëri. Frustracione tona janë të më të ndryshmeve, do me thonë, ne si zakonisht e ndajmë veten në tonët dhe të tjerët. Kush janë të tjerët? Gjithmonë kur të tjerët janë të ndryshmë nga ne automatikisht ndihemi pjesë një grupacionit, dhe si të tillë, automatikisht ndihemi dhe të përkrahur. Dhe kur pastaj ballafaqohemi me të tjerët, ballafaqimi me të tjerët nuk është në suazën e të njëjtëve, sepse të njëjtët janë të barabartë, dhe të tjerët nuk janë të barabartë. Dhe kjo mjafton që të shifet me ditën të futbolit ku luan të Zvicra me Serbinë, për shembull, para disa ditëve. Po, të prendët. Një pjeshe futboli, një loj, një sport, vetëm nga ajo që dikush mendojnë që ne jemi ne dhe të tjerët janë ata dhe ata janë të dhunshëm dhe janë të ndryshëm, automatikisht eskaloj në dhunë. Pra, frustracioni i të qenurit tjetri, ky është problemi dhe ky duhet të shërohet. Dhe ne në shoqërinë tonë duhet shumë të punojmë, sepse jemi në Maqedoninë një shoqëri multikulturore, jemi një shoqëri e përbërë nga dy kombe që e përbëjnë tani më shtetin të Maqedonisë, dhe duhet vazhdimisht të punojmë që në shkollë, që në moshë të vogël, që të tjerët mos jenë ata, të tjerët të jenë ne, të tjerët të jenë të gjithë të përfshirë në gjithë shka. Dhe mos të bëhet ndarja ndërmjet atyre dhe neve, sepse në momentin kur ndarja bëhet nga moshë të vogël, fëmiu e ndëgjon atë dhe pastaj rritet me atë dije, dhe në një moment të caktuar e shfrytëzon frustracionin për të qenë më i mirë se sa tjetri, se sa ata, dhe ajo pastaj kthehet në dhunë. Unë vetë kam jetuar në manastir për një kohë të caktuar të jetës time, ku shkaku që unë isha shqiptar dhe ata ishin shumica, ishin Maqedon, jam djerë i kërcënuar shpesher, flasë për vitet 2003, 2004, 2005, dhe shoqërit të cilët kanë kaluar një konflikt, një luft, ose jetojnë në të njëjtin vend, por nuk bashkjetojnë, ata jetojnë në të njëjtin vend, por nuk bashkjetojnë, shpesh ndodhë që të kthehen në konflikte. Fatkeqësisht, është e vërtet, po tani do të pyes pra manifestimin e dhunës në media, pasi sigurisht mediat i bëjnë këta njerëzi që i përshkruajmë deri më tani, dhe pastaj ajo manifestohet në të njëjtën mënyrë, po ka një rol shumë të rëndësishëm, e tani, si e luajmë dhunën në media? Shive, media është në fakt një produkt i cili shitet, dhe media shet atë që shoqëria ka nevoj të shofë. Para se të ekzistoj media, ka ekzistuar dhuna. Do më thonë, dhuna nuk është diçka që e ka sjellur media në mesin tonë. Që do në thotë, media shef, çfarë shoqëria vën, dhe prodhon produktet të tila që shoqëria të indjek. Nëse produkti i medias nuk është interesant për shoqërinë, shoqëria nuk e ndjek atë produkt, dhe pastaj media duhet të bëjë një produkt tjetër. Këtu mund të shkojmë te zanafila e dhunës në media, dhe te filmat e parë, nëse do të kthejmë pak filmin prapa dhe të të mendojmë se si kanë qenë filmat të parë, dhe të kujtojmë me njerë në filmat western, në filmat me dhunë, në filmat me arë, në filmat me vrasje, dhe aty automatikisht ne kuptojmë që ajo shoqëri në atë kohë ka jetuar në dhunë, dhe për të shitur një produkt u ka dashur të jeti dhunshëm. Dhe si zakonisht media është produkt i shoqërisë dhe jo e kundërta, shoqëria produkt i medias. Por aman media ka një rol të rëndësishëm aty, sepse media mund të zgjedhë të fletë për tema që janë pak, ndoshta më pak të dhunshme, ose të i marginalizoj njerëzit, shoqërit,
bucurit të cilat janë të dhunshme. Për shembul, në vend se mediat në Shqipëri vazhdimisht të flasin për protestën të dhunshme, ose për dhun, ose për protest, ose për ngritje zëri kundër, mund të flasin për nevojën për ndryshim dhe përmisim. Është thjesht mënyra se si ti i renditën dhe i thua gjërat. Është një shtria e fjales ajo në fund e cila e përcakton nëse duhet të themi vjen dhuna nga media ose media vjen nga dhuna. Dhe unë besoj që media nuk është produkti dhunës, media është produkti shoqërisë dhe media jep atë që shoqëria don të shoh. Dhe ne si shoqëri duhet të vendosim se ku duam të shkojmë dhe çfarë duam të jemi në të ardhmen. Po besoj që ende më e frikshme, sepse folim për mediat, përmendim televizionet, filmat, e kështu me radh, po tani rrjetet sociale, besoj dhe platformat sociale, ose dhuna në internet, e qelë dhe një rrug tjetër, një rrug të re, ende më të rrezikshme, Po, sikur që thash, është përfshirja të uta. Njerëzit gjenë të njëjtë si kur ata, dhe përderisa këto kanale ekzistojnë, ku ti mund të gjesh një të ngjashëm si kur vetë vetja, automatikisht bëhesh pjesë e grupës. Dhe si till, nuk e ke problem pastaj të bësh edhe veprime të paligjshme, sepse ti e ndjen veten të përkrahur në atë mjedis ku gjendesh. Si mendon se duhet të trajtohen shpëtim? Duhet të shkojmë të gjithë te psikologu ose duhet të kemi duhet të marrim ligje të reja? Se di, duhet të merret shteti me këtë? Unë besoj që normal psikologu është punë e mirë për atë personin që është vetë dhunshëm, mirë, po për shoqërinë kur flasim, aty duhet të ndërhyjë shteti patjetër. Jo të ndërhyjë shteti në aspektin që të i kërcënoj, po të sjellë aparate të sjell mjete me të cilat do t'i menaxhoj këto situata dhe nuk do t'i lejtë të eskalojnë. Nëse kujtohemi vetëm disa ditë më parë në Prishtinë, më duket, një vrasje makabër e rëndë, dhe unë gjithmonë them, a do t'ishte mundshme që dikush të vritet nëse arma nuk do t'ishte në drek, ose nëse arma nuk do t'ishte aty, dhe do në thot, shteti dhe aparati shtetëror duhet mjetet me të cilët mund të bëhet vrasje, mund të eskaloj dhuna, dhe më thënë, armët duhet të i largoj nga tregu ose nga shtëpit e njerëzve. Dhe kjo është përsëri pastaj të kthehet te ne si shoqëri. Kë zgjedhim ne që të na drejtoj? Nëse ne zgjedhim të na drejtoj një njeri i cili vetë ka prirje që të ketë armë të paligjshme në shtëpi, ose ka vetë prirje që të jetë një figurë autoritative, dhe ai të vendosë mbi atë çfarë është drejt ose pa drejt, e çojmë vetë vetën në atë drejtim. Por nëse ne si njerëz dhe si shoqëri vendosim që të zgjedhim njerëz të cilët do të pentojnë që sistemin shtetëror të regulojnë dhe aju në përmjet mjetëve të ti shteti të trajtoj këto situata dhe të dukuri, atë do t'jetë shumë me lehtë për nëjësi shoqëri, sepse e dim që, aha, okej, është dzitës nëse bënë një vepër të palejueshme dhe shumë shpejt zirësh dhe dënohesh nga shteti. Unë jetoj në Zvicër për momentin dhe tu gjithashtu në dëgjoj raste për vrasjo të sulme të dhunshme, mirë po nuk janë as pak prezente në media, numër një. Numër dy, në media nuk flitet për politikan autoritativ, për zgjidhjet liderve të fort të fuqishëm, për fjalët dhe veprat e tyre, për zakonisht flitet për nevojat të shoqërisë, dhe aty përsëri kthehemi te media, te ju. Na bërë rezilo, shpëtim. E kemi edhe ca minuta në fund, unë e di që ti merresh dhe me politikë dhe lexon shumë, kështu që të kemi sot për fatë mirë këtu bashkë me gjithë samitin ke qelluar. Si eshe këtë ditë për ne, për Ballkanin Perëndimor, dhe a pret që të jetë me të vërtet një ditë e shënuar në histori?
Un tani më besoj që që ditë është shënuar në histori. Un besoj që Shqipëria në prezentimin e saj në shkallën e politikës botërore ka arritur shumë në vitet e fundit. Ka arritur shumë të tregoj shumë që ne në Shqipëri kemi njerëz dhe të cilët kanë vizion, janë të paqshëm dhe të cilët e duan të mirën të jo vetëm Shqipërisë, por edhe të planetit. Posaçërisht ne në Ballkanin Perëndimor shofim që si ne si shqiptar provojmë të kalojmë problemet shumë shekullore që kemi pasur me fqinjet dhe tani duam që të ecim në një të ardhme më të paqshme. Unë besoj që kjo ditë e sotshme do të jetë shënuar në histori dhe në të ardhme fëmijët do të mësojnë edhe në shkollë si një nga samitet ku u vendos diçka e rëndësishme dhe ndodhi diçka e rëndësishme për ne si popull shqiptar. Unë besoj që bashkë me shpalljen të pavarësisë, pranimin të pavarësisë në Versailles, luftën nacional-shqiptare, daljen nga komunizmi, çlirimin të Kosovës dhe tani prezenca e të gjithë kryeministrave, presidentëve të shteteve në Tiranë është një nga datat të shumë të rëndësishme për unesi shqiptar dhe duhet të jemi krenar për këtë datë. Do ta kujtojmë në të ardhme, në, si një ditë të shënuar. Shpëtim të uroj një ditë të mbarë, pa dhunë, me shumë paqe, me shumë mirësi e shëndet. Faleminderit shumë që ishe pjesë dhe flasim me raste të tjera. Faleminderit shumë, ju dëshiroj dhe unë juve një ditë të mbarë. Favorite person për mua Shpëtim Aliu, sepse me të vërtetë për gjithçka që të pyesish ka informacion, pasi kështu është rritur, kështu është zhvilluar sigurisht duke lexuar dhe duke hulumtuar. E tani ju përmenda në mëngjes që sot kanë vazhduar protestat e transportuesve privat të Shkupit, pra të qytetit të Shkupit, blokada vazhdon në rrugët kryesore të qytetit, por ka dhe një protest tjetër të cilën gjithashtu ka ndjekur Avni Tahiri, pra në pazarin me shumicë i njohur dhe si Kvantash Kishi, të cilët nga ora 5:30 të mëngjesit kanë dalë në protest para hyrjes, shprehen të pakënaqur me kushtet dhe se investitori nuk ka realizuar premtimet, pagesat janë tepër të larta që paguajnë për shfrytëzim të vendit ku bëjnë shitjen e prodhimeve e të tjera. Ka qenë avenue aty që nga orët e hershme të mëngjesit pra kanë ndjekur të ngjarje dhe do t'i sillim tani në minutat e fundit të Happy Day pra ngjarjet nga të dyja protestat, protestat e pazarit me shumicë dhe protestat e transportuesve privat në qytetin e Shkupit, të dyja të ndjekura nga gazetari ynë Avni Tahiri. I ndjekim bashkë. Happy day. Është ora 6 e mëngjesit, ndërsa protesta tek tregu i Meshumic, apo i njohur edhe si Kvantashki, ka filluar protesta që atëherë këtu i kemi një shumicë të njerëzve të cilët protestojnë para hyrjes së Kvantashki, do të pyesim se realisht përse kanë dalë në protestë dhe çfarë është arsyeja e kësaj proteste të ditës së sotme. A mund të tregoni pak nësin për çfarë jeni këtu sot? Jemi prej kur ka fillu ki zotnia i pazarit tu, kur ka arë ka fillu punën tonë, ne ka këtë tregu do kushe shumë mjaftë mira, edhe prej ditës kur ka fillu teri me sot, do me thonë kushtet janë zero. Na si tregtarë shka punojmë këto, shka na nevojitin ato kushtet që na të punojmë, janë kërkun hesh. Arsia se s'kemi shka punojmë këto, s'kemi ku e matëmi, do me thonë malin. Na duhet na nevojitin me malë, dishka na li me dalë jashtë pazarit, me matën. Do me thonë para se të investoje... Numër një, dy. Na shfrizon maksimumin me parët, dhe me thonë, na shka punojmë, ma shumë punojmë për ta se për veti. Në qëfar aspekti? Në qëfar aspekti për me pagu venin, dhe me thonë, 10 metre, 6 metre katëror, na e merë 12.000 denarë. Himën shka vina me malë, na merë 2-300 denarë, shka pagujnë venin. Ato shka s'pagujnë venin, ato e kanë 2.000 denarë një himën, 1.000 denarë,
E në atër kam për 2 orë të punojnë, plus masani atër vazhdojnë prapë me pagu. Edhe kërcenim sa dush ka, do me thonëm, dush me hinje vazhdo punojnë, nuk do me hinje shkoku dush. Edhe na imi ketë një zori të përgjësi që imi mlejë të, vlazni, dashamire, katunare, ketë. Të pazarë na imi këto 100% të ketë tregut. Edhe kur të verërësia që nuk paguën dikush, na bera këta është pi Kosove, pi Shqipnije, na i bedo kojdi ju në kushin ato janë, vlazni të në një gjak, në ke shqiptari imi. Na nuk dojnë bëjmë problem, ne dërët në kalzojë arsijen se shembol shka do të arritë e ku e ka qëllimi, ke kuptan. Cilat janë kërkesat tua e realisht? Për... Kërkesat tona jemi ta ule se na nuk mund përnoj përveç për ketë. Kërkesat tona ta zbute, ta ule pagesën, ta ule shminjme, ta ule kapijen. Shumë ta janë kërkesat. Shkemi e nasë unë vazhdojnë përnoj për kështu që është do ki. Ankesat tona si, unë për shembol si prodhues, këtu, na e ka bo me të bojmë kontrat për 6 muaj ose për 1 vjet me rezervu vendin. Një, për shembol na si buq nuk kemi për tan vitin ta paguim atë. Pse ta paguim kur neve na nevojitet për 6 muaj? Një. E dyta... Dhe me tha nuk keni prodhim gjithë vitit gjithë që si janë e këtove për 6 muaj. Po, ne duhet me bo kontrat për 1 vjet ose 6 muaj mas pakti. Sa është pagesa për 1 vit? Për 1 vit në varet të vendit ka prej 4500 dinar deri në 6500 dinar. Deri 8000. Një muaj. Shi, ka dal kujdes. Po, aty mirë po vetëm për një vend për 3 metra vend. Nëse e ki 6 metra, 5 metra dikunda se 5 metra i ka kona, një anë i ka për shembull një rrugicë, një anë ka në gjatë, një anë ka në majt. Me 3 metra ta paguën 4500 dinar, ka në gjatë me 5 metre i pagun 6500 deri në 12000 deri se sa ka. Jo, edhe e dyta për shembull unë si bujk nuk kam me kombin duhet me na ka bën me pagujtën 1000 dinar ose me kamion 2000 dinar. Kërkunda nuk kanë botë për po më tepër se 2% na e marrë të vlerës mallit. Unë i do të vi me 500 kg kompira, mi mare 2000 dinar të edera. Normal, buqit, prodhusit vinë me kamion, nuk ka të vi në unë se nuk kam, e kam për shembol një pick-up. Do të vi me pick-upin, e kam rezervu vendin, thotë nuk ki drejtë ti me këtë vish me pick-up në i shkru në numrat e regjistrimit kjerit. Nuk ka të hyshti me unë e kam edhe kjerën e vogël për shemë, kur kam ma pak mal, duhet me ardhë me kjerën, duhet plus me pagujton edhe atë, nuk vlejnë ajo kontrata e, me kam, e kamionit e vendit. Edhe pse e ke kontratën? Edhe pse e ke kontratën kamionit tjetër. Me vetur tjetër nuk në lejon me hymë brenda, duhet me pagu plus. Njona në dërkërkesat, ajë që me ndonë, në dalet këtu, ne mi mletë për këtë për qatë punë. Nuk kemi të qëllim të kesh as pak. As të bojmë firë, as të shomë, as të ta përzomë për këtonë, ku që ka nevojë të ta përzomë. Kishë kamenonë, në dalë këtonë të nga të regojë që olimi ku do të arrije ki. Shpesh herë nga u ka kanosën se thotë kjo si të dojnë hyni, si mos dojnë mos hyni, se kjo është pronë private. Nëse është pronë private, nëse është pronë private, ne ta mbyllë në Chelsea, na nuk i vim këtu. Atëherë do të gjejmë çare tjetër, sidomos duhet me gjetën çare tjetër. Problemi jon duhet të zgjidhet. Kit nuk e dojmë këtu na si menaxher me pas, hiç. Çi ket Floydi nuk e dojna, se ket çka menaxhuan. Po ti ket e kena momentalisht kasa. Se sot dikoj që jo që kështu, ki janë kasa për najve, nuk është një manager që gjithë më kam. Ki nuk folë, kur da ka, shkon në këtë vajtë, se kur më kam, pale se kushi. Së mund është ti më hush me bësitu që gjithë me ta, së vishë thot, që shto është edhe bëtjes edhe hecë. Sot keni dalë një numër i mathë i njerëzve cilët janë në këtu. Po, sa është, sa humbje e madhe është për gjithë një? Shumë e madhe, për sajpri. 1 milion e gjithë më lëdhën vjetë. Prej ditës, prej ditës që ka fillu tregu këto, që ka ardhë këtë një këto, pa punësia dhe puna që kena punu na, do me thonë gjdo ditë ullët e poshtë. Që kena punu para se mu konë këto, do me thonë ditës që ka ardhë këtë të poshtë konë. Mishterit na i ka përzonë që kena punë mishterit na i përzene, na i rome,
neve na kërconon, edhe du me thonë puna shkon këtë të poshtë. Niveli ullët të poshtë shumë, shumë, shumë. Do të vire dita që nas kena me mu që shemull edhe me hik tonë, as për veti, as për ata me punë, kur që qishë. Nuk kena as një farë logarie, kur gjojnë ishë. Zero është. Na ban problem, katë këthejmë u kena ban problem neve. Edhe na shka i kina marrë veshët, ki kure ka marrë trejgën këtu për me veshët, i kina marrë veshët, ki kure ka marrë me investu 1 milion e gjimë sero. Ki jo me investu, po 0%, nërë zero ka shkuun, hisë ka investu, një dritë ka investu, qka ta shutin e kina pasën, ujin e ujsjesin, shtash momentalisht na i ka gjitë të ujrat e zëjza, kina ujtë i shkapin, pa pasërësia, vetë se jasë kina kur punë një që, këtë bazarë me i, me nërju me ven ajeras, vajeras, ishtë ashtë dimin s'ka ven ajeras, sun hajsas pjeras, flishqimit që shka banë në këtu në pazarë. Kur një qëfar pasërësia s'kije, hiq këtu mrejna pazarit. Pikër qëjci, qona 2.5 vi këtu. Edha je di, në dale këtu, unë jam këtu, jam unë këtu një vite. 12 muj e paguj ka 100 euro. Nanën e djath, unë që e paguj e kam 100 euro. Nanën e majsh e kam 3 metre vendi, e kam 4.000 dinar. Nanën e djath, unë e kam 5 metre, 100 euro mi merë. Unë i vi këtu 12 muj. 12 muj vi unë. Familja ime 20 vite që i vim këtu. Sot a i del, unë i vej për gjdo dit, unë i vej që ne dali këtu jam, nëse do në dalen, në synë syjë, thëmë, unë e kam karticën, e vënoj që aty të këj kombi, të gjami që aty. E vënoj karticën, e shë karticën, a i thëtë bërmandorë, vetë klodim ka thonë. O zëtë ni, shë karticën, më më që zonin, ku shqipet i më të që zonin, unë ja kum qupë. Prindi tem zonin najherë, e ty mos të qoja. Qëpar shetë këtu? Unë jam me maru, që tash për momenti, sezonal, edhe por me spanaqë. Unë kam maru la... Kaum, pa që se kanë mi kom një është me pas, me hinqë. Po, edhe duhe uni zgjidhjet kitaj, uni me qka vi, a me pick-up, a vi me BMW, a vi me kombi, me kamion, kush nështaj për tablicat, pse kështu, pse ashtu. Si mundë, unë i vendit të paguj, o vla, unë i ahipi me tren, a me avion mrena. Ti, vlajmir, s'ki e mu qka, mikshyrve tablicat, unë i 12 mu jam këtu, pëse mi mikshyr tablicat? Edhe e dije kush jam uni, që e paguj aty, edhe plus unë nëse kalon i pari, kemi patë 10 dit afat. Qëtash për 12 mu, nëse e ki pimet pari deri me 10, kemi patë qëtash as 1 dit afat, ma merë librezën. Po unë i nuk përnojbe me kriminal, o vlajmir, unë i 12 mu jam këtu. Ti më shemë ku shamuni, qka jemi këtu ne? Këtu të kja rampë, 10.000 euro e ka, a 20.000 në ditë i për qëtë të që rampë. E qëta shaj, me nalon neve ujnë, që e pim na ujnë e blejmë me pare këtu mrena e pim ujnë. S'kemi avetorë, o vla i mirë, s'ki që, këshyre të qërvetorë shkemi, gjithë kjo vend i madhë me këta avetorë. Kjo është gjendje si në Bangladesh, kurse e murë që da bojë ma mirë, kjo është tu, kjo është tu i roë poplin, është tu i roë, shkur të shqyp. Falemderit, unë jam Abdullah Nuishi i fshatit Gërçets. Gërçets është pinë 2.5 vish këtu, qka një orë qkan? 10 miliard nafta. A paguin edhe mishteria që hinë brejnë? Po që është paguin, gjdo mishteri që paguin, unë ka 10 miliard, edhe plus gjdo saat që te ka bo, ka 2 saat, qka jetë, mbajnë 2 saat e preqek, ka 10 miliard plus të marrën pare. Tre ere paguën një vend. Unë i kur të paguën një parking, hypën parkingën e paguën njëre. Ky parkingi të paguën, vlezin të paguën, pa i vlezin kur paguët, lëpë të kishë parking. Nuk ki parking, qësh me hypën mrenda? Ti ki parking, hypën mrenda e rëson në makinën për qatë punë. Ti vendin e paguën, 200 era, 2 vendin e kam, edhe plus ka 400 orë qëtë ditë i paguën. Edhe e kom vuzilën, u prishë vuzilën, një kombi e mora kombi qëtë, se ki këtë tablicë një midinor mi murë. E thirën telefon, nuk delë telefon. Nuk delë telefon, që pëse mi ka morë një midinor në kapi. E vjedhna, pas tërti s'ka ujtë, ujtë s'ka ujtë, hajës, për kur gjo s'ka, kur një farsende. Ata jënë gjithë kriminal, gjithë qka venë, po, cisternat këtu s'ka nërtë, asë njerë të lojnë. Për para ishen cisternat gjdo natë, 12 natës, gjdo erë në 12 natës vinë të lojë pazori, këtu pazori që 4 vjetë s'ka lojtë. Që që kanë morë këto? Ne bunit në, a i bje mafjashtë të pi Kosove, pi Shqipnije, pi Kajmas, unë i kush jom, kush jeve ti në shtetë të ujë, kush jetit, qëfar shtetit jetit, hajdu ti i njerëzve, popë dhe, popë dhe, a i vjenë thot unë i ju këmë kush jom, bënë do këvorë thot, do këvorë jemë, vazhdojnë i jotë dhe vazhdojnë, qërë do këvorë im ke boti mu, qështë ma ke bo? Dojtë njësme tuka, për adhe i protestot, dhe protëqita me
dve stranici, će bidete strpljivi. Samo ovako će počneme. Nije sme prinudeni da protestiramo poradi mnogo pričini od koji sme prisutni već od 4 godini. Novo posledno vreme se pretera i go sprečuvaат развитокот на нашите бизниси. Високите давачки за селаните кои работат во многу тешки услови и вработените во кванташкиот пазар се однесуваат многу арогантни и недолични. Муштериите што ја носат празната амбалажа ги принудуваат да плаќаат по до 300, 400 и 500 денари. Како му текнува на нив. И пржене скрек то протестуси, сушка, ветам ми раз унита трегој члена кан доза ниве, ни като дори тон, а и ка ордон, е кан млед, њони трес оспанак, њони дис осмарула, дека нордон мене ја роб. И ка долите дира, тој като тич как и екет, тит, всеки не орди дивет, туди дует пагуне. Па ја нук коз, вет, нам бе нук бот ќа пунгшто бе. У нук еди кушуш куше пурн бакет. На сигурно ме ќе одан тфугот ана векшто. Шо одеша дум, веде псе росте ќе ира копчат. Se këtë thot dume lanë, thot kejtë, më mos me medhë kur gjatë. Po jo jo, që edhe fëmije në kanë ikë për jo ashtë, krejtë pa dhe unë i një ditë dashkajtë. Qëka dashkëm? Krejtë dashkëm, si nëse duhet dashkëm, në birë mingen dashkëm në altë. Anë shkotë lanë dhe që në altëa. Edhe dhe lujë në hajvanë. Kur da? Ka dhe që fa përdojnë me banë. Unë jam përdu si ispanokit edhe i marullove gjatë dimit, kurse verës baj domate. A mere me mendu domate e gumë vetëm janë 20 ditë. Do të më qëni mu vjenit të paguj cela vitin, cela matmotin. A dalon kjo përshëm nëse cilë në e prodhim e pagur ma shtrejnë, apo është njëjtë? Po si nuk dalon kur kemi dredhë dhe në merë ka një 100 dinar tjepër, ku kom qërëshi e kom një kove, kom ledhë, mi merë 50 dinar tjepër. E për spanak? Edhe për spanak, ka bova ki për spanak, për 3 sasti ka marë 1000 dinar me kombi, a spanokin e kom shqit 500 dinar. Nuk kemi vece këto në kemi në ku dalim. Ku ta bëjmë nevojen. Jemi të detyruar të protestojmë për aftësie të shumëta të cilat po i dërojmë nga ti 4 vite me radhë. Po kohën e fundit u mbush kupa si thot populli, edhe po e pengon zhvillimin e bizneseve tona gati e ka vendosë në rrezik funksionimin e tyre. Pagesat shumë të larta për fshatra që sjellin mallin e tyre për ta shitur në treg, të cilët e kultivojnë me mundë e me shpirt. Bien mall me vlerë prej 1500 denar, 2000 denar me një vetur, a në hirje ja u merë 1500 denar. Edhe ata nuk i lejon që të hinë brenda edhe kanë sjellje shumë arrogante, me punonjësit në tregun me shumicë. As pak si përfillin klientat, mushterit që sjellin ambalazhin bosh i detyrojnë të pagojnë prej 300 deri në 500 denar vetër për ambalazhin bosh. Në këtë mënyrë i ka larguar gati 50% të mushterive nga tregu. Në fillim na kanë gënjur se do të ketë investim në vlerë prej 1.5 milion euro dhe na ka detyruar të paguajmë 6 metra katror pa asnjë cent investim nga investitori. Gjithçka është bërë me mjetet tona, edhe një grop nëse duhet të mbushet, ne duhet të paguajmë. Sikur të mos i mjafton të kjo pagesë tani sipas rregullave të reja, ne duhet të paguajmë edhe parking për orë për veturat, kamionat tona. Një tortur, traum, presion i paparë. Edhe për çdo mos marrë veshje sjell njerëz kriminal nga jashtë që na kërcënohen me armë, na ofendojnë, shajnë, shantazhojnë. Nuk e di ku ndodhin kësi raste tjera përveç këtu në tregun e Shumicës. Ne nuk kemi as kushte elementare, as WC, ujë për pije. Pastrim është në gjendje mjeruese. Ta din krejt opinioni se me çfarë të drejte neve na detyron të paguajmë rrim 29 denar për kilovat në orë. Kur e dim se krejt bota kanë problem me pagesën e rrimës, ne paguajmë faturat maramendëse. E cakton të çmimin si pas tekeve të tia. A ka shtet, a ka liqë këtu, a funksionon shteti. Nëse nuk marin masa organet kompetente që të zgjidhen këto probleme, ne jemi të detyruar që të ashesim mallin rrugëve të qytetit të Shkupit. I lutemi qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, që sa më shpejt të marrin masa për zgjidhjen e problemeve të krijuara nga jashtëquajturi investitori i huaj, pasojnë në shkrimet e 100 kompanive.